Ani e madhra që lëndron të me flamur të Sierra Leones, është ndalur në portin e Rijekës në Kroaci, ku pritet që qëndroj derisa të sqarohet edhe situata krijuar në Durrës, në largimi i saj pa lejen e kapitenerisë së portit. Ania në fjalë ka lajmëruar hyrjen e saj në portin e Rijekës mes natën e datës 8 korrik. Në takdhir të datës 7 korrik, Ania është larguar pa leje nga porti i Durrësit, pavarësisht se ajo në fakt nuk gjendej ankoruar brenda portit dhe as nuk ishte e bllokuar. Ania kishte disa ditë që qëndronte në Rad, pas mosmarrëveshjeve lidhur me mallin që kishte transportuar për llogari të një subjekti tregtar shqiptar. Sipas të dhënave nga porti i Durrësit, Ania si Iskander, me kapacitet mbajtës e transportuos për afro 3900 ton, kishtë mritur në Durrës me 25 reshor. Ajo transporton të kri për logarit një subjekti trektar shqiptar. Mësose me subjekti trektar dhe Anijës, kishtë lindu një mosmarveshje, përse e përket cilësis një sasije prej 500 ton kripe. Mësose subjekti trektar shqiptar ka pretenduar se kjo sasi kripe ishte dëmtuar dhe nuk ishte pranuar që ta merte ndërzim. Pas këtij konflikti mes palëve, gjë që kishte penguar dhe shkarkimin e saj sasie kripe, Ania ka dalë nga porti për të qëndruar në Rad. Pranë kapitenerisë së portit të Durrësit, u mësua se Ania ka qëndruar disa ditë në Rad, ndërkohë që të shtunën në mëngjes, me 7 korrik, ajo është nisur për lëndrim pa kryer procedurat e parashikuara për këtë veprim. Largimi i Anije nga porti ku është ankoruar kryet në bazë të disa rregullave, ku përfshihet shtyrja e detyrimeve ndaj autoritetit portual për kohën e qëndrimit në Kalat, ashtu dhe lajmërimi i kapitenerisë përkatëse për destinacionin tjetër të lëndrimit. Në këtë kushte Anija konsiderohet si larguar pa leje, ndonse kapitenia e portit të Durrësit bën të ditur se ajo qëndronte në radën e jashtme të portit dhe nuk ishte bllokuar.